Zonat bregdetare ku përshëndrohet edhe numri më i mathi pushuesve gjatë muajve të verës, kanë tashmë edhe shërbim shëndetsor për gjatë gjithë 24 orëve të ditës. Pjesë e masave të marra për mbarvajtje në sezoni turistik është hapja sa më pranë pushuesve që ndrave shëndetsore dhe paisja e tyre me medikamentet dhe personelin e nevojshëm. Në zonën e durësit, pra drejtorisë rajonale të shëndecis, mësohet se janë hapur 4 qëndra shëndecore të përkoshme të shpërndara në pikat më kryesore të të gjithë bregdetit, pika këto që janë larkë qëndrave të banuara dhe që nuk mund të shërbehen nga qëndrat shëndecore të fshatrave apo lagjeve të qytetit të durësit. Ato tani janë të rësisht funksionale të pajisura me mjekët dhe infermierët e nevojshëm. Këtë vit janë hapur 4 qëndra, shëndetësore të reja, një në gjirë në Lalzit, një në Curila, një në këtë plajshin ku jemi ne tradicionalin, si dhe një në shkëmi në Kavajës. Këto qëndra janë parisura me mjek dhe infirmier që punojnë vetëm për sezonin veror dhe shërbimi është 24 orësh, do më në qëndra nuk mbyllet dhe Për këtë vitë janë pajisur me medikamentet e nevojshme, mendoj që lista e medikamenteve dhe sasia e tyre që ka ardhur është e mjaftushme. Personat që ka nevoj që janë pushus të referojnë këtyre qëndrave shëndetsore për të marrë në dimë parë. Në bazë edhe të udhëzimeve të Ministrisë të Shëndetsis, qëndrat shëndetsore verore janë të pajisura me një set standart mjetesh, mjekësore, shmjekësore, ndërko që janë furnizuar edhe me sasin e barnave dhe materialet të tjera në shërbim të shqetësimeve që mund të shfaqin pushuesit. Këto qëndra shëndetsore kanë për qëllim të ofrojnë më shumë siguri për turistët dhe janë të hapura për gjatë gjithë 24 orëve të ditës.